Zonjata Iri, shkëmbimi i territoreve, a mund tjetë një alternativë, një zgjidhje me dhimbje për irë të sigurimit të një ndenjse në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe për njohje reciproke me zvendeve? Shkëmbimi i territoreve, apo çfarë do ndalje, korrigjim kufish, nuk janë opcione dhe refuzohen dhe duhet refuzohen sepse këto sjellin luftra, nuk mund ndrodhin ndryshim kufish në Kosovë apo në Ballkan në forma tjera përveç se me luftë. Kosova është shteti pavarur dhe sovran, kjo çështje ka përfunduar, pavarësisht që Serbia jeton me iluzionet hegemoniste. E qartë, ndërkaq se keni parë qëndrimin e presidentit të Thaçit, jo më larg se 13 minuta më parë, ka reaguar në Facebook, ku kundërshton në linjën tuaj të mendimit, por dhe shumë zyrtarëve të tjerë, ku thotë se korrigjimi i kufive në mënyrë paqësore nuk është një ide e keqe. Si keni parë edhe udhëqen e bisedimeve nga ana e tij? Tashmë po zhvillohet ky debat ku presidenti ka dalë me disa propozime, edhe pse unë mendoj që ai duhet të sillet brenda kushtetutës, mas shumë se çdo udhëc në Kosovë, në institucional apo politik, presidenti është ai që me kushtetutë duhet mbroj shtetin, sovranitetin, kufit dhe tokën e Kosovës. Por ka dhe kjo është një debat demokratik, mirë po propozimi i tij ka hasur në refuzimin e plot nga spektri politik dhe institucional. Edhe unë si ish krye negociatore, por edhe si një prej udhëcve kryesor të Lëvizjes për Pavarësi, e kundërshtoj fuqimisht dhe mendoj që Serbia duhet ta njohë Kosovën. Kjo është ajo që e bën Serbin që të tregoj se ka marrë përgjegjësit për luftën dhe për gjenocidin. Kosova ka dhënë shumë, ka bërë kompromise shumë, madje i ka dhënë minoritetit sërb me pakon e Atisarit të drejta për te gjdo standardi, ne kemi kryer kompromisin, nuk mund të shkohet për te Atisari, tani është koha që Serbia të njohë Kosovën dhe të kthehet në një shtet që kontribon për paqë dhe jo të dalë me ide luftën nxitëse e që i shërbejnë agendës e Rusisë. E qartë, ndërkaq që keni parë qëndrimin e presidentit Vučić, por dhe qëndrimin e paleserbën kohën që ju ishit krye negociatore. Cilat janë kërkesat e Serbisë dhe çfarë nënkupton presidenti Vučić me deklaratën që të marrim diçka është më mirë se të mos marrim asgjë? Në gjatë këtyre 6-7 viteve të dialogut në Bruksel ka pasur tendenca që të hapet kjo temë. A ja u kanë propozuar juve këtë ide për shkëmbim, ndarje, ndryshim kufish? Jo, nuk kanë pasur rast, sepse nuk kam lejuar që të diskutohen gjërat e tilla, dhe në dialogun e Bruxellit nuk mund dalin tema për cilat nuk pajtohen dy palët, por në korridore kanë mundur të përmendin, dhe më kujtohet një prej përgjegjeve ka qenë që në qose hapen territoret, Kosova e kërkon deri në Nishë, sepse deri në Nishë janë tokat shqiptare dhe të tkurura për histori, për gjatë historisë. Ne nuk mund të lejojmë tkurje, fundi-fundit veriu i Kosovës është shqiptar, Lugina e Preshevës është shqiptare. Çfarë është ky paradoks që Serbia vazhdon që në dam të kombit shqiptar dhe tokave shqiptare kërkoj pra të plasoj ide të tilla? Kjo është një çështje që rrezikon një destabilizim, jo vetëm Kosovë, por edhe në rajon, por Serbia në fakt nuk brengoset për këto gjëra. Brengoset vetëm si ta krijoj Serbinë e madhe, ashtu si që ndau Bosnjën, tani synon për sëri në Kosovë, por kjo çështje, po ju them se nuk mund të mbrihet, sepse ne shqiptarët e kemi mbrojtur Kosovën 100 vjetë edhe atër kur kanë qenë shtypjet maramendse, pra persekutime e dëbime, e kemi qliruar, e kemi pavarësuar, e mbrojmë për sëri. E qartë, ndërkaq që opozita vjen të mbetet kundër presidentit Thaçi, është i rrezikshëm mungesa e unitetit në këtë aspekt, kur flitet për çështjet e interesit kombëtar? Jo vetëm opozita, por edhe partitë në pushtet kanë dalë kundër këtij qëndrimi, si PDK-ja, AK-ja dhe vetë kryeministri Haradinaj. Shkarkimi i mundshëm i Thaçit është një ide që ka qarkulluar, është artikuluar nga spektri opozitar. Është i mundshëm në bazë të kushtetutës dhe dispozitave të saj?
Ne Kosova dhe shqiptarët në kohë vendimesh të mëdha nuk përqahemi. Ne gjithmonë kemi gjetur rrugën për gjuhën e përbashkët. Si që tash, ky është një debat, presidenti ka dalë me një propozim, e ka marrë refuzimin e plot nga institucionet dhe spektri politik, pra tani ai tashma e ka parasysh që s'ka mundësi të shkohet më atje. Fundja në dialogun me Serbin, pra që është një dialog me një armik që po bëjmë përpjekje mes dy shtetesh të mbrihet një paqë dhe të arrihet njohja reciproke. Në rastet të këtilla bisedimet bëhen me delegacionet autorizuara, do të ketë platformë konsenzusi, si që kemi pas në Rambuje, në Vjen, prapë do të kemi konsenzus. Fundja, ne fitum pavarësin, fitum për krajen amerikane pse ishim bashkë, pse të gjithë ishim unik për pavarësin dhe për qëllimet madhore komtare. Pra të ketë reflektim nga presidenti? A prisni të ketë reflektim nga presidenti? Gjithsesi në demokraci vlen parimi i shumicës, por më lejoni të shtoj që unë pres edhe kundërshtimet nga Shqipëria, kanë ardhur kundërshtime relevante, por Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, aq më shumë Partia Socialiste që është në pushtet, është kohë të mbrohet interesi kombëtar. Nuk mund të parcializojmë çështjen kombëtare, të prekim vetëm një kufi. Nëse hapet tema e kufive në Ballkan, atër shqiptarët janë të gatshëm. Përndryshe ne nuk mund të hymë zgjidhim gjërat në mënyrë parciale dhe të mbeten shqiptarët e Maqedonisë apo të Malit Zi jashtë kufive, dhe mos harroni se kur e kemi vendosur projektin e pavarësisë, është vendosur në pajtim me ta. Nuk kemi vendosur vetëm ne shqiptarët e Kosovës. Janë pajtuar shqiptarët e Maqedonisë, Luginës, Preshevës dhe Malit Zi. Kjo është çështje kombëtare, na takon gjithëve, përfshirë edhe Shqipërinë. E qartë, meqense përmendët palën shqiptare, pati një përplasje mes presidentit Thaçit dhe ish-kryeministrit, ish-presidentit zotit Berisha. Në kohën që zoti Berisha ka qenë president, ju keni qenë ministre e jashtme e Kosovës, në kohën kur nuk ishte shpallur ende pavarësia e saj. Si keni parë qëndrimin e zotit Berisha në këtë kohë? Zoti Berisha i ka dhënë për krahje gjithë procesit të pavarësisë me të gjitha ato mundësit që i ka pas a i vetë dhe Shqipëria në kohën ju sapo kishit praktisur komunizmin dhe kishit hyrë në një tranzicion të demokracisë e të zhvillimit ekonomik Shqipërisë. Për krahja ka qenë e plot, pastaj ka ardhë ma vonë edhe Partia Socialiste në pushtet, edhe ata kanë vazhduar kontinuitetin e përkrajes. Keni luajtur një rol historik për dalim prej periudave të mapashme ku ne këndej kufirit mbetëm të ndarë, ndërsa ju kishit atje halet e totalitarizmit e të komunizmit e lodhjes me varfrin. Pra, periuda e pavarësisë Kosovës dhe përkraja nga Shqipëria ka qenë serioze. Mos të them që në diplomaci aty ku zëri nuk ka mundur të depërtoj, po flasë si ish ministre jashtë me asaj kohë, aty ku ne s'kemi mund të deportojmë për shkak se nuk e kemi pas njohjen, e ka bërë Shqipëria për neve. E qërë, nërkaq, një pyetje të fundit, qëndrimi i ndërkombëtarëve, a do duhet kishte patur një qëndrim më të fortë nga Shtetet Bashkuara si promotorët kryesor, edhe gjithashtu një pyetje për një deklaratë të SBA-s, e cila la paka shumë të nënkuptuar se një zgjidhje që pranohet nga dyja palët do tjetë e pranueshme edhe për Washingtonin. Si keni parë këto qëndrime? Sëpari, dëshiroj të komendoj qëndrimin e Bashkimit Evropian, e cila është ndërmjetëse zyrtare me cilët kam punu unë gjatë 7 viteve, dhe që vazhdimisht qëndrimi i tyre ka qenë që zgjidhja finale marrëdhënieve Kosovë-Serbi duhet të jetë në pajtim me parimet evropiane, e që janë fëqinësia e mirë. Vonesa e tyre këto ditë që të deklarohen për çështje televizjes kufive, është përmendimin tim i papranueshëm, sepse indirekt mund të lexohet si stimulim për nacionalizma, për shtete etnike, e parashkon kundërshtim me parimet evropiane, e dyta, Bashkimi Evropian ka marrë obligime që ti integroj gjithë të 7 shtete në Unionin Evropian dhe të e kundërta mund të ndodhë në kuptimin e asaj në që se vonohen për qëndrimet e tyre. Ballkani është i pa parashikushëm, jo vetëm sot, për gjatë historisë është i pa parashikushëm,
Prandaj, lëvizja e kufive qonë në luft dhe pasojat vërtet mund të jenë të paparashikueshme. Nga ana tjetër, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë ndryshuar qëndrimin ndaj Kosovës. Ata janë përkrasit kryesor pavarësisë Kosovës, janë garantuesit e pavarësisë dhe së bashku me NATO-n, madje edhe pa autorizimin e Këshillit të Sigurimit të OKB-s në atë kohë, ndërmorën intervenimin ushtarak në vitin 1999 për ta çliruar Kosovën. Ishte SBA-ja pikrisht në Shqipëri gjatë vizitës presidenti Bush para lajmëroi njohjen e pavarësisë, ndodhi njohja dhe janë konsekuent në këtë drejtim. E qartë, të zonja Tahiri, të falenderoj për intervistën, me shumë përpjekje mundëm ta realizojmë. Falenderoj dhe njërë dhe kërkojnë ndjesë për defektet e internetit. Në rregull, faleminderit.